që flet në protestën pra Ministrisë Brëndshme. Prokurorin cili e ka liruar. Ata janë fajtorët kryesor që e nxorën Burgu atë. Edhe ai doktori në Burgun e Zaharis i cili ka lëshuar ata që ai gjoja ka qenë i smur. Po ai nuk ka qenë i smur, ai ka qenë një dhelpër i cili ditë i talozi mi rolin. Por na i punoj shumë bukur. Neve. Na i punoj mbrapa krave, kaq. Ronja ta kujton. Faleminderit, faleminderit. Pa harruar kujtimin. Të mbame që vim pra nga protesta për vrasjen e Sabrinës, është vetëm rasti i fundit i vrasjes si një gruaje në vendin ton, edhe në rastet të tjera ka pasur pra protestat të tila, theksi vjet tek reagimi që duhet kënë strukturat e ndryshme të shtetit, policia, gjukatat e të tjera, pasi duket se një pjesë e mirë këtyre vrasjeve janë rastet të parlamëruara, pra tentativat përsëritura të agresionit, cilat nuk janë dënuar siç duhet ose nuk janë marrë seriozisht aq sa duhet një pjesë e tyre.